Rritja e çmimit të naftës në vend ka sjellë një efekt zinxhir edhe në transportin publik ndërqytetas. Me naftën që ka rritur deri në 225 lekë për litër, drejtuesit e linjave kanë reflektuar këtë kosto duke rritur çmimin e biletave për qytetarët. Nëse pak ditë më parë një udhëtim nga Korça drejt Tiranës kushtonte rreth 1400 lekë, sot qytetarët paguajnë 1600 lekë. Një rritje që sipas udhëtarëve rëndon ndjeshëm buxhetin e tyre të përditshëm, veçanërisht për shtresat më të ndjeshme si pensionistët. Sa të dua që se vështirësi, domos për ne pensionistët. Që na kanë ikur e fëmija, vetë mbytemi me çdo gjë. Nuk udhëtoni dot? Si do udhëtojmë ne? Me aq para. Pa spitali sa do? Ja u smura unë, të vetë në spital, kush për krahë? Para s'kam. Po përballeni me vështirësi çdo Me vështirësi të mëdha shumë bile. E vështirë, sidomos për ne pensionista. Vështirë, po gjatë. Po që zoti që nuk marrim edhe ilaçe të shtrenjta, se është e vështirë. Që të udhëtosh sot drejt Tiranës, vajtjardhje duhet të kesh në xhep 16.000 lekë. Po të marrë ta më shumë të ku dihet bëhet. Unë do ndryshoj çmimet ditën tjetër. Po jetojmë me sakrifica. Na ndihmojnë edhe familjet në migracion. Gjendje që është krijuar këtu në neve, domun e vërteta nuk i vjen domun kombit, domun nuk i vjen mirë, sidomos për shembull kush po them. Ata që s'kan kushe, s'kan të ardhur, shtresa e mesme, që i kanë pensionet minimale, shtresa e mesme dhe shtresa e varfër. Nuk e përballon dot. Mire është, dakord, besa. Po, megjithatë si tha duhen të ardhur, po vjen të ardhur se me këto të ardhur duhet jetosh 500-600 lekë më pak. Do të thënë, në Maqedoni edhe në Kosovë. Ndërsa këtu tash ndryshe bëhet propaganda, ndryshe veprohet, krejt e kundërta. Në rastin e naftës, të karburanteve e media janë rritur e çmimet kur i thonë ushqimore që kanë vajtur në stratosferë. Qytetarët shprehen se përballimi i kostove po bëhet gjithnjë e më i vështirë, ndërsa rritja e çmimeve nuk ndalet vetëm tek transporti, por prek edhe produktet e përditshme. Faleminderit. Po shtrenjtë shumë. A është e përballueshme për Me sa do ta përballojsh? Si do përballoj? Se po të siksu është. Kështu është në lufta tëra ato. Neve unë jetoj në fshat. Ato mallrat nuk na shkojnë. Vim nga jashtë tëra. Dhe kështu është shumë vështirë. nuk e përballoni? Nuk e përballoj. Ndërkohë të tjerë qytetarë theksojnë se përgjegjësia nuk bie vetëm mbi drejtuesit e mjeteve, por kërkojnë ndërhyrje nga institucionet për të stabilizuar çmimet. Unë jam atë partie, 16.000. Tash edhe s'ka fal, edhe me naftën. Edhe familjar jam. Nuk ka vështirë të ushqet naftën shoferave edhe. Është normale. Rritja e çmimit të karburanteve po vijon të ketë ndikim të drejtë për drejtë në jetën e përditshme të qytetarëve, duke shtuar presionin mbi ekonomitë familjare dhe duke bërë edhe më të vështirë përballimin e kostove bazë të jetesës. Në një kohë kur çmimet vijojnë të rriten, qytetarët kërkojnë masa konkrete për të lehtësuar barrën ekonomike, ndërsa transporti mbetet një nga shpenzimet më të ndjeshme për ta.